Policia Elbasanit ka vënë pranga dhënuesin e rojes së shkollës Qamil Guranjaku. 40 vjeçari Durim Koçi u arrestua disa orë pas lëshimit të order arrestit nga prokuroria. Kreu I Partisë Socialiste në një grup seksion të Elbasanit, prindi 4 fëmijëve në këtë shkollë, për motive të dobta goditi me grushte në fytyrë 70 vjeçarin, gjatë kohës që ai ishte në orarin e punës. Fillimisht, policia e Elbasanit e konsideroi rastin si një shuplak në fytyrë, pavarësisht se pamjet tregonin të kundërtën, por 3 ditë më pas, prokuroria vendosi të ngrejë akuzën goditje për shkak të detyrës. Mësohet se përplasja ka nisur me gruan e 40 vjeçarit, pasi roja nuk ka pranuar ta lejojë të hyjë në shkollë gjatë orarit mësimor. Episodet e dhunës në ambientet e shkollës janë kthyer në një shqetësim të madh për prindërit, ndaj ata kërkojnë më shumë siguri nga organet ligjzbatuese. Po patjetër që është I rëndë, nuk e kuptoj se si një prind mund të dhunojë një roje I cili ishte në krye të detyrës brenda ambienteve të shkollës, që është e patolerueshme. Është një veprim shumë I rëndë. Do duhet ndoshta që edhe shkollat nën veçaret pajiste në oficer, po, patjetër. Oficer sigurie duhet të jetë patjetër. Kështu që ne prandaj jemi sot ndoshta për të diskutuar edhe këtë çështje, si Këshill Prindrish dhe të gjithë jemi të indignuar. Në lidhje me ngjarjen ka reaguar edhe komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi, Robert Gajda, I cili u shpreh se është domosdoshmëri pajisja e shkollave 9 vjeçare me oficer sigurie.